Ne pastaj nuk I shikojmë me sy. Ne përvdesim. Ura, rënë, gjadja prishur ande. Përse? Ku ti marrim ilaçet me ti çup? Ku ti marrim? Ku do vejmë ne të zeshtë të tërë pleqja? Zotri, sa ditë keni të izoluar? Ne po vëmë 2 javë. 2 javë. 2 javë. Mbi ta jo 2 javë. Sa fshatra janë të izoluar me ojë? 14 fshatra të tëra që na fundi ande të tëra janë izoluar. Ja shikojni të tërë me radhë. Këta na vinë neve me t'i qup, kur na vinë për zgjedhjet. Ato 2 ditë ne pastaj nuk I shikojmë me sy. Se kanë të hanë, se s'kanë me se të bëjmë. Dhe për fshatra kanë betur vetëm plejtë. Mjetet kalojnë te kura? Që mjetet kalojnë, ne shkojmë do të kemë. Fëmija na betën këtë si marrim dot. Që janë në shkollë. Ç'të bëjmë ne? Mirë, faleminderit. Gati boshe, jemi të izoluar totalisht. Blektorin e kemi patagji, s'kemi nga tasire. Për vete ilaçe, ushqime. Pse jeni të izoluar? Të izoluar në ura. S'kemi ku të venë. Nuk kalohet. Nuk kalohet. Po ja ku kemi. Nuk kalohet. Po prishe rruga më tutje, po prishe. Ka dhe fshatra të tjerëve? Po këte janë 10-12 fshatra, Trebicë, Treskë, Selenicë, Luaras, Blush, Shëmtir, Kaltën. As një masë, as kam për të marë. Vinë vetëm kërkojnë votat ta. Faleminderit. Hajde zotri. Në altë masë. Këtu s'ka njerë, as shtet, as gjë për gjë. Ura ka 2 javë të carë më shumë me prishur. Ka njerëz të smurë në zonat malore, dhe janë 10-15 fshatra të izoluar. Këtu s'pet as njeri, edhe unë jam në altë, se mi ka napur shpit, mi ka lënë në shu dhe unë jam jashtë si qeni për i atje. Edhe asë më ndërë që nuk ta them do të abdullavës, nuk vinë fare njerë ta shkojnë. Edhe këshuja, këtë popull këtuja I mbytur na kushtetarët. Pse janë krijuar këto probleme? Krijojnë se nuk vinë të shkojnë njerë se vetëm për votimet të këtuja. Vinë atë të marrë një vot një ashu dhe se to mbytet shatarë se to ashuja nuk bet gjë Allah. Ja kjo është. A pati përmbytje ditë? Në të tëra, që filloj që në ndeja, atë në firma I mori të tëra materialet. Ne e kura me ç'kishte e firma, ja kjo që ka këtë... Është I rrezikshëm ky lumë? Shumë I rrezikshëm. Sidomos po tapet ai rezervuari I konselit, në tërë fshatin. Ndiheni të rrezikuar? Po ndihemi se po plasja I të smetet gjatë tuja.